Pas fjalëve të fundit të Agamemnonit që kërkon shpërblim, Homeri thot vetëm: "Ja priti atij hynori Akil këmbshpejti." Dhe la Akilin vetë të flasë dhe t'jap argumentet e tij. Pasi mbaron Akili, Homeri vetëm thot që do të flas Agamemnoni: "Ja priti atij kryeprisi Agamemnoni." Dhe la atë vetë të shpreh me fjalët e tij natin ndaj Akilit, që mendon se po ja hedh tani, ha. Kur ai përfundon, Homeri mjaftoi të theksoj zymtësinë e shikimit të Akilit si reagim ndaj atyre që dëgjoi. Zymt e shikoi Akil këmbshpejti e i foli, por mllefin, sharit, zemrimin që ndjen Akili, e la atë vetë të na i përcjell, të na i thotë. Është po ai vetë që na thotë se mendon të largohet nga lufta dhe Homeri përsëri mjaftoi të prezantojë atë që merr fjalën, ha. Mbreti i kreshnikëve Atridi atëherë ja priti. Dhe la Agamemnoni vetë të thotë se as që i bëhet vonë në ri apo në ikën. Kjo mënyrë ndërtimit të dialogut na kujton teknikën e ligjërimit të tekstit dramatik apo jo. Emri personazhit që flet në klapa një sqarim i vogël dhe pastaj fjalët e personazhit na kujton ndërtimin e tekstit dramatik. Në fakt duhet themi të kundërtën. Teksti dramatik na kujton një pjesë të ligjërimit homerik, sepse teatri s'ka lindur akoma. Duhet të kalojnë edhe 300 vite të tjera që të flasim për teatr.